Se lași pe ce este. Pui, da? Stai șede. Varem, apo të ngujnë? Po ngujnë, mirë. Mirë ngujnë. Edhe na, ja vojnë me zmejthin për me na ngujnë dhe këtu. Po më nëmë. Pse du të me majtë, ose pse du të me kultivu dhite kuqe? Po vëllohi dhite kuqe janë milet shëruse janë. Pika parë janë shëruse për jetë njerë i thonështë. Nishi, mui me thonë, dhia dhe bleta janë për jetë njerit janë gjithë shka. Se është kulluhet gjithë në bieshk, është sen, thuja fillë e igrë. Gjithë sen që e merë, merë prej bieshke e përponen qumshtin e këtu. Janë shëruse për mushkni, për shumë smuja, për tencian, marrin, djathë, për gjithë shka. Shumë është shëruse, shumë ka kërkesat qumshtit të tyne, shumë. Edhe i kanë majtë gjithë, sa kanë majtë njerë dhi, shumë. Ka pasi dhe smuja, pasha zotën ja. Sa kanë përdoru shime t'yne, kanë nejt me baktise, dhe bakterje që i kanë gjoja, nuk i ka asë një sen t'jitër shemën. Ta shti kur rrishtë, babgjyshin 96 vjetë në karnu, gjithë me t'u. Mu të rati 100... Ska po smuj? Smuj, smuj, heq. Te që i kanë shu trupi, një shekull e kanë mush me këtu senë. Edhe krejt njerësin ka matë furtë. Kanë pas imunitet, kanë leviz, kanë angrushime taze, gjithë shka. Qka hojnë të tëra? Këtu e zgjedhë? Kjo e zgjedhë vetë, kjo e zgjedhë vetë ushimin e hanë pastër, hanë pastër. Nuk shkën të përdukë? Jo. Kjo, veç nëse e lenë pa krypë, kjo tani i vynë, amon krypën jam leon vjerë gjithë, edhe i dënë, tani e ka pastër t'inë kjo gjithë. Se nëse e lenë pa krypë, aja i vynë tani me angrë gjithë pësaka, mund me angrë në i kesë, në i bërlëk di shka. Amo këtu, kur të ka krypen vjerë, që ta është i qitë kohë, ju vinë krypa mas shumë të. Në pranveja, kur njështë mungë dhe i ri me dalë, e shpëllajnë gjithë shka krypen e dhe në stëpë ato. Se është shëruse, është sen i pashtë, është dhia, është shumë zëtëni, është. Nuk për, në thëjshin plesë për para, ku për ujë dhia për shlirë, edhe njerë i letë për shlirë, se e zgjellë. A ka njështë mush shpeshtu kjo ratë, apo ja ka njështë mu me lonë njerëzit? Valoj, milet, kjo ratë sa konë gjithë edhe dhëtë me konë gjithë. Po njerëzit kanë lakmu një pjesë mas dhe ratë sa vëtë huja, atu s'kanë rezultatë, në venturit s'kanë rezultatë, se klima është eftëftë për tu. Ata i mojnë, përëndemi i mojnë në përferma, i mojnë sistemet në byllën në gjithë, po për me konë shëruzë, dhëtë me konë është kja, se kja është e lirë tonë në ditën kulutë. Gjithë shka që shqit lullet që i delë që ta është e rejë, kjo është kënë e merë, përpunen ata qumështë, s'ko qare pa konë shëru se shkurë. Besën zëtë 3.000 kam, kur hindim një delë, kur të mjek i s'ki nëvuj me qumë. S'ko grepa, s'ko. Po e përdurin që është zotit, thmija e vete, edhe morri njerës, dhe të falenderen 100.000 herë të falenderen. Shumë është shëru se. Se është i letë, qumështë i dhise, minështë është shumë i letë. Ska i njëra, se kjo është levizje, gjonja që rrinë mrena, rrinë sistem bëllën, aja vishë traushet edhe banë vjam, banë shumë, aja tani nuk e ko. Edhe këto të ashti, nëse e modë shemë edhe vishë shtalë të mbëllëne, edhe kjo e ko njëtin sistem së kur që është i lupë, shemë. Po kur është e lirë, i ka lëkë të bjesh me kilometra. Fitness? Aj, zotin, arë, sot. Qëka ju kështë e rekomandu atëmve një generatës tre që dojnë mu marë me këtë punë, ashtë? Po aj që ka mundësi, i ka fuqi punëtore edhe venin, edhe venin. Veni është numër një të tu. Veni dhëtë më kohë i përshtatë shumë. Me dalë, me studiu njerës, eksperta me bon veni ullë, se ka gjithë shka. Bili për dhi, ka kulusën, Kosova, ka shkëllqyshme, ka uj, ka bëllë, tanat. Kjo, si të ka uj edhe kulusë, kjo shlirë, është shumë është e mirë. Edhe me qitë ekspertë, ku banë përdhi, mi ajo pështallën e grondin përdhi, po mi avdo njerëzve që e zëtë njënë qatë punë e që e dënë, se ju vishë për marë sëtë një mujtë dhe, kur një ishë i hiki, edhe në ka prej foti, kemi trashigim këta unë, kur njëtë së menej, menej, pa të heqë kur. Qësa vjetit, qësa generata e manë me në kështu, baba që nga të regën e 4 generata jem na, unë si
jam tashti e katra gjenerat, është kur pa këtë raut, s'ke minajt. Edhe djali e pesta. Edhe djali tashti e pesta. Po, po, pa shazë udhëm. Po, e kemi zgjell këtë raut, edhe është ma shkelqyshmja, është edhe ka prëdhem të mishet, të qumshtet, që ta qa ka, kja e ka ila që ka. Po, hizmetin do të mja banë me këqyër, me majtë pastor, pastor t'i danë, se kjo vetë është zëtëni, po t'ashti nuk banë me lanë lëtë shemë dhe mrena, kur t'enë, do t'me pas pastor, kur t'vjenë për i bishkës, edhe kanë flenjt njerës, do mi letë kanë flenjt me tu, për para, që atë ka pas gjysën e shpise, ka pas që kanë banurë, po që të smunja si në konë heqë, t'ashti saltanat ki, gjithë shka të mira, po jetë s'ki. Shemblë, një gjithë jetët shkën të e bo një shpitë mirë, asë ta më nevanë së në gëzën për i smujave për që kjo ma keqëja, që se njerëzit së qëmë të e kuptu këtë punë. A më është sen që ka pas provuje, ka pas rezultat, ato që i kanë provu njerëzit edhe para neve, edhe është shëruse, është shumë. Falënderit. Falënderit edhe për juve. Miloti, atë rëzën, dhinë Miloti. Edhe, edhe. Aj, desa dre. Bëram curri. A që tu pëthu vledhen, a? Po. Po. Nuk një këti njërë. Një spedin që ako? Ja. Hajde po afrumë pak ma qanina. Hajde. Kome. Qërë. Hajde. I jështo. A jë mirë. Hajde qëtu, sa dre. Hajde vlasë, ti e ekspert. A më shumë mua. Kërë zërë ati dhe të milet me ardhë bashkë me shkuë dhe ditë. Po është besë që është ndodhe më ardhë në Kosovë? Allaj, prej Marakit, se kam me rujtë dhejtë, një më ardhë. Pikoj të erë dhe që është e njëftuve mu arremin? Unë e prej Bram Curri, kam rujtë dhejtë në Gjakovë 6 vjetë. Edhe i patjeka i pronori dhejtë, edhe me ta po apunë, edhe kom pasion këtë punë, i kom marak dhejtë. Atër, në një këjshri aty ka bojnë lapë, tha i ka një një do dhejtë, tha ka pas një parë fatkeshësi, tha së për më një këshyrë, tha përdo në punëtori, tha e pja një umërin temë, të i rrema, edhe erdha. A është qefë me punu me tërë? Shumë. Po së pate qefë këty një s'kipë leo që lderen. Përse pa të pasion këtë punë nuk i, pëse merësh me të heqë. Se vërsh vunë për veti, asë nuk nëresh gjo me këto, asë për veti marën. A i knasën? Po, i knasën shumë jam. Zavë. Që. Ua, ka dole se përdo nëmi më qky, ej. Hajde. Hajde! E kuqe, a? Pjallu e emrin e kuqe, është tre mushe. Edhe... Stash edhe pak edhe një njëla dy, ko me dojnë në kullosa. Bash me nanën edhe me papën. A të lëshej? A të lëshej?